A ndryshoni, do ndryshoni diçka në programin tuaj, sepse kur prezantuaj ishe në siglën e Partisë Demokratike, zbatimi i saj, besoj, nuk e di, do realizohet, kur të realizohet, pra kur të prezantohet e qytetarët, do ndryshoj diçka. Po shpresoj që do të zbatohet me siglën e Partisë Demokratike, uroj që do të zbatohet me siglën e Partisë Demokratike, se ky do të ishte një triumf edhe për drejtësinë. Në çdo rast programi do shpaloset dhe me votën e shqiptarëve programi do zbatohet. Zoti Basha, realisht mendon që mund të fitoni zgjedhjen? Po ja pyes, po pyes shumë sinqerisht. Nëse e marrim skenarin që rekursi nuk merret në shurtim deri në një kohë caktuar, deri përpara zgjedhjeve. Besoj e keni marrë planin A dhe planin B për sa kohë thoni që po ecin paralelisht. Realisht beson që mund të mundi Rama dhe Berishën? Realisht mendon që Edi Rama dhe Sali Berisha janë përgjigje për shqiptarët në 2025? Nuk ka rëndësi çfarë mendon, po e pyesun. Po kjo ka shumë rëndësi çfarë mendon ti. Nuk ka rëndësi çfarë mendon. Atë po e them. Atë po e them në mënyrë të gazetarëve kam. As Edi Rama, as Sali Berisha nuk janë zgjidhje për Shqipërinë. Po pra, i votojnë ose ata i vjedhin vota si thoni ju. Dakor. Mund të themi domethënë si është ajo se Barsaleta Krikut, që akoma pa e pyetur ke krik apo s'ke krik, filloi ta shante. Po. Po njëherë është detyra jonë të shkojmë pa hipim kontrën apo jo. Ne këtë betejë bëjmë për Shqipërinë. Ne besojmë se Shqipëria meriton më shumë. Ne këtë betejë bëjmë për shqiptarët. Ne besojmë se shqiptarët meritojnë më shumë se sa zgjidhja midis Edi Ramës dhe Sali Berishës. Kryeministrit për 12 vite që ka zbrazur Shqipërinë, që s'ka skandal në Europë që nuk e prek, dhe ish kryeministrit në fund të një karriere 34 vjeçare që realisht nuk ka çfarë t'i ofrojmë as demokratëve as shqiptarëve. Ne besojmë se Shqipëria meriton më shumë. Me alternativën tonë, Shqipëria do ta ketë mundësinë të ketë më shumë dhe pa diskutim çdo ditë dhe çdo orë nuk do ta harxojmë mos kemi as me rekursin, as me betejën për logon, ka një ekip juridik që do të merret me këtë, do ta harxojmë duke qenë pranë shqiptarëve, duke shpjeguar ofertën tonë, duke kërkuar besimin e tyre. Ne vjoj kthejmë ofertën në emër të kujt? Kjo është e gjithë gjëja. Në emër të Shqipërisë, në emër të shqiptarëve. Tjerat janë detaje, pa diskutim që do ti. Ja detajet që kanë vlerë dhe ju e dini. Do të saktojmë kur di momentin. Ti mos usiu sikur je Celi Bashi, do të saktojmë. Jo, patjetër, në rregull. Tani, kjo është betejë ajon, dhe kjo është rruga jon. Këtë do të bëjmë me shqiptarët. Kjo është ajo që na pret, dhe pa diskutim jemi të bindur që shqiptarët do të kenë pas këtyre viteve të vështira mundësinë për zgjedhur në fund. Është detyra e secilit të votojë për veten e vet dhe familjen e vet. Siç e thash, ky nuk është një kampionat futbolli, ku skuadrat e futbollit luten për tifoz. Jo. Kjo është përgjegjësia më e madhe që ka një qytetar në demokraci, të votojë për veten e vet dhe familjen e vet. Por që të votojë duhet të ketë një alternativë që e përfaqëson atë. Alternativa jonë do të përfaqësojë të gjitha grupet e interesit që duan. Pra besoni që do fitoni, që duan një Shqipëri ndryshe. Nuk është kampionat futbolli. Okej. Okay. E rëndësishme është të fitojë Shqipëria dhe që të fitojë Shqipëria duhet të ketë alternativë. Alternativën do ta ketë, shqiptarët do ta kenë dorë. Okej, okay. me që thoni disa herë nuk është kampionat futbolli, po pyet kush fiton sot, Basha apo Berisha? Sonte në orën 21. Çlidhet Basha apo Berisha? Holanda dhe Franca. Po s'jam unë me Holandën. Mira duhet të sqaroj. E kuptoj, po gjithsesi është jam që 6 vjeç. Janë dy vende ku që 6 vjeç jam mbështetës i manshaftit. Patjetër, po janë dy vende. Edhe pse kam ikur në Holandë, kam jetuar në Holandë. Ni shtet ku keni bërë shkollën ju, ni shtet ku ka bërë shkollën në Berisha. Kështu që po nuk ka arritur dot të më konvertoj në tifoz të Holandës. Mirë, më thoni kush fiton sonde? Maksimumi. Vendi ku ka bërë shkollën Basha apo vendi ku ka bërë shkollën Berisha? Ndeshja do jetë fort. Në këtë rast sigurisht që do jem me Holandën. Sa për shkollën, dihet që shkollën e kanë bërë në Holandë, po nuk mendoj se ka politikan të tjerë sot, s'ka kanë lart politike që kanë mbaruar studimet e tyre në Perëndim, kështu që mos bëjmë paralele pa qena. Okay. Të tjerë kanë bërë shkollat e Xhaxhit të Enver. Okej. Sonde fiton Holanda. Ndalemi një parashikim. Për tani e lëm batutat politike Holandë. Parashikimi yt. Jo, po pyes, po pyes. Unë jam me Shqipërinë dhe Italinë. Po që po diem u bë shefi që fitoi Spanja. E kthehemi tek kombëtarët. Për kombëtarët tonë. Për kombëtarët tonë sepse janë disa llogaritje që i bëjmë ne që Spanja do viti si më lehtësuar me Shqipërinë. Si të ancjet janë dukur shumë edhe kombëtarët në sfidat me Italinë dhe Kroacinë? Unë mendoj që ekipet që kanë patur përballë kanë qenë ekipe të forta. Dhe mendoj që tifozeria e kuqezive ka bërë maksimumin për të zvogëluar hendekun midis reputacionit dhe pritshmërive të Italisë dhe Kroacisë dhe performancës kuqezive, kështu që duhet t'i them një falënderit nga zemra tifozëve kuqezi. Mendoj që ata janë mbi 50%. E kemi fituar kampionatin tonë evropian me tifozët kuqezi. Jo, s'e kemi fituar. Jo, në aspektin e tribunave, duhet falënderoj lojtarët e kombëtarës dhe gjithë trupën e tyre, domethënë përgjegjëse që nga trajneri e të gjithë, domethënë. Dhe natyrisht dua të them që unë personalisht në çdo rast, sido që të jetë rezultati,
mbështetja për kuqizit nuk duhet mungoj dhe nuk do të mungoj dhe jam i bindur që me këto të dhëna kemi një shans jo të vogël për, ka... për një ndeshje të katërt. Ba, ja shpresa të ta mundim Spanjën? Se them, mundim Spanjën. Ma të që pash dje çfarë i bëri Italisë, më thënë drejtën, ishte... Dhe dje vetëm lajmi ishte si ka mundësi doli 1-0 ndeshje. Gjermania si po duket? Në formë deri tani, po akoma s'ka pasur një kundërshtar realisht fort. Do thojë? Si? Kush ju ka zhgënjur më shumë? Anglia? Nuk kam zhgënjime deri tani. Jo, na ekip Anglia me barazimin e dieshëm, pra nuk është se po arrin apo gjithmonë Anglia është deri tani me pritshmëritë e Lineker. Futbolli është një lojë që luhet për 90 minuta nga 22 lojtarë që varpojnë pas topit dhe në fund fiton gjithmonë Gjermania. Do ndryshoj kjo. E fiton Shqipëria.